ndryshme për të ndarë nga atyre që nuk janë me domos të shkruar nga njerëzit. Mirë po të gjitha këto janë një detaje, por këto do të vinë së shpeti. Ka shumë dilema që unë kam parë dhe ju edhe folisë të tjerë të dokutekut do të përpiqeni të gjeni dhe të gjeni zgjidhje në edicionin e 10 dokutekut. Ju falenderoj për kohën tuaj dhe më vjen mirë që dhe do t'ju takoj edhe në konferencë. Do të shihemi së shpejti. Faleminderit. Faleminderit që në bashkuat. Ditën e mirë. Bye. Do të kthehemi te Artina Rolf, është vetëm një ripro nga folësit. Në listën e folësve është edhe Mira. Nuk mund të anashkalojmë faktin sa popularitet ka marrë Mira. Nuk mund të anashkalojmë faktin që nuk kemi tentuar asne të arrim Mirën për intervistat të ndryshme. Natyrisht besoj që numri i mailave që ajo merr janë qindra Mira të tila brenda ditës. Si arritët tek Mira? Okej. Atër është shumë e vërtit kjo çështja e popularitetit dhe gjithë shka që ka ndodhur dhe që është përfolur rreth OpenAI dhe ai inovacioni që u arrit prezentohet edhe përmes platformës ChatGPT, si një nga platformat më të avancuara të inteligjencës artificiale. Atëherë Mira ka qenë një nga emrat e parë që i kemi diskutuar në vitin e kaluar, kur kemi filluar ato përgatitjet e para se si të ose cili do të ishte ky programi i folësve për edicionin jubilar, sepse me pa tjetër do duhet e ishte një edicion i veçant. Atëherë i kemi antarët e bordit të IPCO Foundation, është Teresa Crawford dhe Kushtrim Gjakli, ata të cilët në vazhdimësi përmes punës së tyre të përditshme dhe përmes kontakteve të vazhdueshme që kanë me njerëz të me një influencë kaq të madhe në fushën e teknologjisë, kanë arritur që të deportojnë tek Mira dhe të komunikojnë me ekipin e Mirës. Ajo çfarë është që Mira do ta ketë një video adresim, pra do të ketë një fjalim gjatë dokutekut, por fjalimi Mirës do të transmitohet online. E gjithë kjo është sigurisht për shkak të zhvillimeve që aktualisht janë duke ndodhur me OpenAI apo ChatGPT-n, siç është raportimi edhe para Senatit Amerikan madje, dhe çështje shumë të ndihshme. Por çka vlen të përmendet është që OpenAI do të prezentohet fizikisht në Pallatin e Rinis nga Pamela Mishkin, e cila do tjetë një nga folësit e këti edicioni dhe është pjesë e ekipit të Mirës, ekipit të OpenAI dhe është pjesë pra e ekipit pas ChatGPT-s. Mm-hmm. Pra Pamela do tjetë këtu në Prishtinë për gjatë 3 ditëve, ku përveç fjalimit të saj, ajo madje ka krijuar edhe